Me fillua në Paris më 16 tor, kur mësueset Samuel Pati ju prek koka nga adoleshenti qeqen Abdullah Anzorov. Më pak se dy javë më vonë, një Tunizian goditi për vdekje tre persona në një kishë në qytetin e Nisës. A i kishtë mbritur aty nga Tunizia si imigrant për mes Italisë. Më 2 nëntor, simpatizanti i shtetit islamik, kujtim Fejzullahi, që loj për vdekje dhe vrau 4 persona në Vjenë. Udhëzit e këtyre vendeve së bashku me krerët dhe zyrtarët e tjerë të shteteve evropiane u takuan të martën për diskutuar përgjigjen e tyre ndaj situatës. Franca dhe Gjermania bën thirrje për siguruar më rreptësisht kufirin në zonat e udhëtimit pa pasaporta të Evropës që njihet si zona Schengen. Masa nuk ka të bëjë me zvogëlimin apo paksimin e së drejtës për azil, por ka të bëjë me zbatimin e drejtë dhe luftimin e rrugëve për ta keqpërdorur atë dhe për të mbrojtur më mirë kufitant për bashkët. Terroristët në Nisë dhe Vjenë kishin lëvizur lirisht me zvëndeve të Schengenit. Sigurimi i kufirit jashtëm nuk do të gjithë të mos dëshmërisht problemin, thot analisti i terrorit Rafaelo Pantucci. Si që kemi parë në mënyrë të përsëritur në të kaluarën, sulme terroriste kanë prirjen të vinë nga brënda. Incidenti i fundit që pam në Austri ishte një shëmbull tjetër i kësaj. Dërsa individi i përfshirë mund të jetë emigrant i brezit të dytë, ai në të vërtet ka lindur në Austri. Pra, si do të trajtojnë qeverit kërcënimin e radikalizmit të rritur në vend? Evropa po propozon ligje të reja për të goditur kompanitë e internetit që lejojnë përmbajtje ekstremiste. Në momentin që u jepen prova se në faqet e tyre ka diçka që është kriminale apo e dëmshme, ata duhet të reagojnë më njëherë dhe me shpejtësi. Takimi i BE-s u zhvillua në përvjetorin e 5 të sulmeve të koordinuara terroriste në Paris, kur 9 sulmues vran 130 njerëz, që nga ajo kohë shumica e sulmeve në Evropë janë kryer nga ata ashtu quajturit terroristë të vetmuar. Është një situatë më e mirë se sa ajo e para disa viteve në kohën e sulmeve në shkallë të gjerë që pam në Paris apo Madrid ose Londër. 27 krerët e shteteve të bashkimit evropian do të takohen përsëri në 10 orë për të vendosur hapa konkret për trajtimin e kërcënimit terroristë.